Presidenti i Kosovës, Hashim Thaçi, tha se shtyerja e vendimit për lirimin e liderit e AOK-s Ramush Haradinaj është pa drejtësi në shumë rrafshe. Sipas Thaçit, është e dhimbshme të shohësh se si drejtësia ndërkombëtare vazhdon të ndikohet nga politika serbe. Organet e drejtësisë në Serbi janë ende në shërbim të politikës. Serbia kështu po manipulon me drejtësinë ndërkombëtare, tha Thaçi. Gjykata franceze në Kolmar sot ka shtyr vendimin për Ramush Haradinaj deri më 6 prill të këtij viti. Është ndërprerë seanca e sotme e rregullt e Kuvendit të Kosovës në shenjë revolte pas shtyrjes së vendimit të sotëm për Ramush Haradinajn. Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës bën të ditur se do të bojkotojë Kuvendin deri më 6 prill, ditën edhe kur pritet të merret vendimi për liderin e tyre. Në anën tjetër, kjo parti ka thirrur protestë për ditën e shtunë, kështu duke kundërshtuar moslirimin e Haradinajt. Protestën e ka mbështetur edhe pjesa tjetër e opozitës. Policia e Shtetit të Shqipërisë vijon operacionin masiv në të gjithë vendin për parandalimin e kultivimit të bimeve narkotike nga toka dhe ajri. Kontrollet e imtësishme janë bërë edhe nga policitë vendore në çdo magazin, depo, tunele, sera dhe ambiente të braktisura. Gjithashtu vendin kontrolli janë edhe zonat ku në 10 vitet e fundit janë evidentuar bimet narkotike të kultivuara. Në këtë operacion janë përfshirë rreth 4200 punonjës policie. Autoritetet gjermane kanë arrestuar 2 sirianë të cilët ishin antar të grupit ekstremist Fronti Al-Nusra. Raportohet se njëri prej tyre është i akuzuar për krime lufte, si dhe i përfshirë në vrasjen e 10 civilëve. Zyra e Prokurorisë Federale thotë se 35 vjeçari kishte kryer krime lufte pasi kishte vrarë 36 punonjës të qeverisë siriane bashkë me njësinë e tij Nusra në mars të 2013-s. Të dy personat u arrestuan në Düsseldorf dhe Gienz në apartamentet e tyre. Federata e Futbollit të Kosovës ka marrë një mbështetje të madhe nga UEFA në vlerë për 630.000 euro për të ndihmuar klubet kosovare. 50% e kësaj shume i është ndarë të gjitha klubeve që veprojnë nën ombrelen e Federatës së Futbollit të Kosovës, ndërkaq pjesa tjetër do ta marrin shumë shpejt. Kjo ndihmë e madhe që ka ardhur nga UEFA për klube ka të bëjë me rregullimin e infrastrukturës e në veçanti vendin për gazetar e kameraman. Për të tjera informacione, klikoni gazetën online parotlla.net. Mirupafshim.